Kryebashkiaku ku socialisti i Divjakës Fredi Kokoneshi është dhunuar nga një 32 vjeçar në qendër të qytetit të Divjakës. Ka qenë vetë Kokoneshi i cili ka denoncuar në komisariat një 32 vjeçar të identifikuar si Dritan Sterkaj. Ai ka thënë policisë se është shar ofenduar dhe goditur për shkak të detyrës që ushtron. Autori nuk është ndaluar ende nga policia. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Divjak në drejtimin e prokurorisë Lushnje referuan materialet në prokurori për vlerësim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.